Ure kthejmë në studio, kemi Albionën këtu, përshëndetje Albiona. Përshëndetje Milet. Në buni fara dhuruse e ngjarjeve kulturore, për mduke se. Baja ge po. O, shumë mirë. Qysh ka lut ditën e premte, atmosfere mirë, për mbese edhe një komedi mirë, a? Po, shumë ha një komedi aktuale në fakt Milet, ndonë se ka vite që kjo temë është diskutim në fakt. Edhe shumë njerëz prej vitit 2018 kur u çel shampanja në fakt që po heqën vizat për Kosovën, njerëzit më njëherë kanë filluar me mendu a me qëndru në Kosovë, a me shku dikon, për kundër që ndoshta nuk kanë qenë ashtë të vedishëm për regullat që ka bashkimi evropian. Se të qoftë kanë pa një zgjidhe, kanë mendu që mund tërë me pozgjidhe kur vështë heqën vizat. Edhe ka pos, kemi edhe shuk, edhe shuk që... Unë dëshmi shku dhe vetë, me lidhë kontrat, më kësi, me marë vizën e punës edhe me shku dikon me punu. Se të qoftë pikrisht, kjo ishte edhe tema që shfaqja ka trajtuar, sigurisht në mënyrë të sarkazmës, ku është një djali i ri, i cili fillon të dëmbelot po sa heqën vizat, vje në punë shumë vonë, për tonë të bëjë dhe atë kur vi vonë, dhe shqif i ti që poluan edhe rolin pra Besar Salmikun nëse nuk ka bëjë. Nuk ka se qëfar t'i bëjë punëtorit e ti për shkak që kjo ishte edhe ajo qëfar vizat kanë pasur, pra kanë gjallë një dëmbelizm, mund të themi, tek qytetarët, sepse përshojnë më shumë zgjidhje dhe sigurisht kanë shumë pak knaci me vendin tonë, si të mos për pagat. Ngjarja zhvillot edhe me një fqinjë, i cili ka shumë qefë që të bëjë thashe theme, dhe i tregon se si mund tjetë jeta në Gjermani, kështu me radhë, shef lumëturimi shkën në Gjermani, por jo që mi këpresin mirë, atjetë si cili i tregon që kanë halët e veta, edhe që nuk mund të akomodojnë ashtu si që ka menduar dhe t'i bëjnë qara ashtu si që ka menduar shef lumëturimi, dhe vendos të këthetë përsëri, aty ku e la. Muj me a zvëllu, a ka është këty si një punëtori zelshëm, apo... Jo, ashtu si që ishte, por a mendoj që... Më thonë edhe jashtën që fëse shkën, që fëse i demel... Nuk ka zgjidhje. Nuk ka zgjidhje. Jo, asë kush nuk të bëndzgjidhje në rrasë që ti nuk dëshiron me punu, ashtu si që dhe kërkohet. Kur këthet, më ndonë që dyqani, pra i autoluarjes, është mbyllur dhe pa shef lumëturimin nuk ka pas jetë më dyqani. Por kjo ka qenë vështë një taktik prej aktorve, prej skenarit që ju është bërë, dhe i përfundon duke dashur vendin e ti. Ishte interesante me po një komedi të Lira Kçelaj, a i është fakti kryesor, pra të këshkruesi cili e ka shkruar komedin, por edhe një ngjarje shumë interesante aktuale, që besoj që po vazhdojnë më na shqetësu të gjithëve. Që shka atmosfera kështu se edhe në 21 vjetori, teatri Hoda, përmenda që është njëni prej teatrave më të mirë që kemi këtu në alternativ, si mundësi shumë e mirë, sidomos për artistat rritë, cilë nështë ta nuk mujnë me ose edhe ata matë vjetër të cilet nuk mujnë mua akomodu në teatrin kombëtar ose me gjithë vend, atëhere, ose në teatrë tjerë të qyteteve të ndryshme, po që një mundësi shumë mirë dhe shfaqje shumë mira. Po, pikrisht edhe 21 vjetore, e pyta Florent Mehmetin, drejtuesin e teatrit Oda, një kësisht edhe regjisori i shfaqjeve të shumë të si kjo që po e ndjekim tashtë, që shpëndirë që u bu 21 vjetë në teatr, dhe ken një ndër njerëzit e rallë që thonë, po, jam i lullur, po edhe shumë i knaqër, dhe pranoj që është i lullur, po të njëtën ku shumë i knaqër, po 21 vite që teatri Oda po ofron shfaqje dhe produksione të ndryshme, edhe vetë aktorët që ishin pjesë e 21 vjetorit, pikrisht me këtë shfaqje ishin shumë të lumëtër, ndërta dhe në nëntor fetiu, por ndosha Milet fillimisht e ndjekim një deklarat të Florent Mehmetit, pa regjisorit. Nga njëherë ku t'jem doja, bre, e fejimin e njeftë të fejimin, a i thot pa ma shumbonin që t'mundin ko. 21 vite në Kosovë të e kujtu vitin 2003 nuk janë pak, sidomos ato vitet e para kanë qenë shumë nga dalshme dhe të lëshme, dhe kjo është ajo pjesa e lëshme, po shumë krenarë se me gjitha ato ka kalu një ko shumë e gjatë dhe, si që thash edhe në fjalim të hapjes, është kryu një adres pak të në fizikisht në qytetin e Prishtinës, në këtë skenë që si mi ndalë për këto 21 vite me kretë, e që jakët e me këtë problemet që kemi mujtë me u balafaqu, për të njëtë në kohë edhe jo vetëm ajo që shijet në Kosovë është një punë shumë e madhe që është bo ndërkomtarisht për teatrit Oda, që kemi qenë krenar të përqu zanin e artistëve të Kosovës, zanin e vetë Kosovës në nivelin e diplomacisë kulturore, që më bënd të ljumë të rjarëzakonisht në zdo për vitë.
Jemi rikthyer, dëgjum edhe deklaratën e Florentit. Florenti është i jashtëzakonshëm, e patëm këtu edhe në studio. Së diskutojmë. E vetmi problem me Florentin e kom që do të më lëm pak më vonë në ardhmën në studio se herët ja nisi me bu me thirë në ora 8 me që muzafer pak në dzirë të lashe, kështu të gjunë ja 2-3 fjallë, po pra vjenë. Me gjujtë edhe mu, po e përbalova. Shumë i mirë. Shumë, jarë zakonisht. Para se me kërku deklaratën e nëntor fetiut, pra pikrësht fëqinjet që i pëlqenin të bënd të thashe theme, të tregojmë pak që në këtë shfaq që ka pas edhe studenta, si që theksove dhe se, pra po ju i pëtë mundësia që të ju bashkan gjitën kastave të ndryshme, ndërta pra ka qenë pikrësht Arbet Zimberi, djaloshi, apo të themi në rolin e shef lëmëtorimit, Besar Salniku, tash më i njërë për të gjithë publikon, Florieta Bajraktari, pra është zonja në recepcion, Lira Kçelaj, gjithashtu ka luajtur një rol, për kundër që ka qenë edhe tek shkrues dhe nëntor fetiun, të cili do t'ja kërkojmë dhe do t'a dëgjojmë deklaratën e ti dhe ka një vetë prej se që nuk është shfaqur në teatr. Hajde. Se ata dhe ashtu nuk kanë shikus ma shumë sot që i zaqë kjo zylja ju. E fort kjo që kja. Premiera gjithmonë e ka stresin e vetë, po gjatë provave i mindi shumë mirë, me teatrin Oda ka një kod gjatë që unë e bashkëpunej, me shfaqin, spari shfaqin e parë që e kom bo, ka qenë Kushe Soli Dorontine, një projekt shumë interesant ka qenë në Amerikë në atë kohë, prapë në 2008, prapë në 2015 e kemi bo, kemi lujtë edhe këtu shfaqen, krejtë jemi shokë, që shme thonë, Liraku, Florenti, ekipa e re, disa kanë qenë student, po i kemi njoftu dhe kemi kalu shumë mirë, përvoje mirë, përgjësi. Është ndjenë shumë e mirë, kur i shokët edhe kolegët e mi që kanë arritë 21 vite me majtë këtë vend, që nuk është e letish, vetëm ne, që shme thonë, kolegët e dim këtë sa vështirësi është me majtë teatrin në ditë sotit këtu, edhe ma përpara, po edhe tash. Po, janë disa shenjat mira, po shpresojmë që kanë me pasë përkraje ma shumë, edhe presim publikun, e përkraja ma e madhe jonë është publiku. Jemi rikëtyre në studio, nëntori është një nëntori familjes më të edhe. Po, une nuk e komana shkallu këta, nuk se familjes më dhejën, me tash u krymë, ajo historija atërë, e di që vazhdojtë, po unë nuk i këshyri më atë rullin e familjes më dhejën. Me që përëmisht të është një orë ashtu? Po, unë e kum po edhe ma herët, kështë që... Ok, për mu publika, për gjeneratën tamë. Po, për gjeneratën tonë, ose tjertë të cilit i kam po gjithë këtë rëfëm, besa dhe nërë pas ditës kanë qenë edhe Armondi bashk me... Lëngarin, unë e dimi thonë, i letë pra pashticën. I lire. A kemi deklarata tjera? Po, kemi edhe një, ta dëgjojmë shefin ose regjisorin se qëfar thët për shfaqen, a është i knaqër e kështu me radhë. Hajde. Tendenca tona jënë me në stilin e komedis, me një sarkazëm, me një prizëm të komedis, me u marë me diska që balafaqohëm i zdo dit. Sigurisht që kjo tema tashma e njoftur e një janarit është tem që nga ka pritë dhe para shumë një janarave, gjithative një janarave që jënë hapë shampanjat e jënë uru, nuk është diska dhe super aktualis, është folë shumë edhe është jo vetëm folë, po edhe është përpunu, si me thonë, në mesin e njerëzve të rëndëm, njerëzve të thjeshtë që jetojnë në Kosovë, dhe ne, si teatr, mendojnë që është misioni jonë me umarë me temat e njerëzve të rëndëm, me temat, po sigurisht, në këtë ras duke kryuat distancën që e kërkën komedia dhe duke trajtu me sarkazmin që e lypë kësë stil, kisha me thonë e veçanti komedisë. Kur janë reprizat? Po, Milot, premiera ka qenë pra me një marsë, shqyqyrë që janë marsë, se herë në kalume, kur jëmë konë, ku me ndu që jenë anë marsë, po ishëm konë halonë qëkonë. Ose njështë të nëndet? Po, dhe.
Kështu që premiera ka qenë me datën 2, 5, 6 dhe do tipët sigurisht me 21 dhe me 22 mars. Qka për du me thonë për fund, është në fakt e thashtë që shfaqja është komedi, përdore sarkazma, por në të njëtën ko apelohet që të rinjët mos të alëshojnë vendet. E që të mos të alëshojnë, e dim se qëfar duhet më bo. Po, faleminderit shumë. Edhe ty. E qartë është aja. Po. Faleminderit shumë. A po shkojmë, po lidhemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ona unë pak tullna në qatë pjesën e karikës atje. Faleminderit shumë.